kjo e brendshmi e aliancës për shqiptarët. Akuzat nga pala tjetër është janë ndaj juve sela dhe ndaj pjesës naturisht që ju ka qëndruar juve se ju bët bashkë me ata cilë ti keni kritikuar. E cilë? Pa, me një varforme në mënyrë të tërthort me Ali Ahmetin dhe bashkimin demokratik për integrim. Cila është përgjigja juve? Para punës po, njërë, kjo së është e vërtet dhe i momenti që flasim që i do të të qka. E dyta punës... Pu që do të të gjithë janë pozicionuar un, un, vetëm... Un, ju Alianza nuk keni për posizim. Shqiptarët e ka një qendrim të shprehur për e mm -hmm. diku nëntor, që shkojnë vetë në zjeve. Që kjo ka qëndrim i shprehur në mledhe të kryesis qendrore, aty ku shprehen qendrimet, sepse kuptohet që se cili ka të drejtën për mendimin personal, po jo rritë e sociale, mm -hmm. sidomos kur je figurë dhejtëse dhe kryetar partije, drejta e mendimit personal e gjdo antari është e garantuar brenda forumeve partijak. Dhe kjo ka qenë mendimi i shprej hurjyni në kryesi qëndrore i votuar, ashtu siç nuk flasë për shumë raste në të cilat kemi biseduar bashkë me ish kryetarin të një mm -hmm. Arben Taravarin dhe bashkarish kemi arritur në konstatimin që neve shkojmë vetë në zjedhe. Shkojmë vetë në zjedhe. Si alianës për Shqiptarë. Tash shkuptot për të dhëmë përgjigje asaj të cilën të cilën uh, ju e pyet. Nuk ka qenë zjatë Sela i në kryet partijës kur alianca për shqiptarët ka vendosë që të bëhet pjesë i qeverisë, ka qenë Arben Tarabaj. Apo? Sela insela përsa kohë që ka qenë kryetari aliancës për shqiptarët ka ditur bashkë me strukturat tjera, nga një gjë e vogë, linë e existente, të ndërtoj diqka të madhe. Dhe alianca për shqiptarët për shumë shpejt kohë, dhe thashtë që në 2016 e neve për e parë kemi marë pjesë në zjeve, u bëm subjekti i dytë politik të këshqiptarët, konkurues mm -hmm. për të afitu vetë bashkimin demokratik për integrim. Dhe këto janë të pavërteta të cilët janë fën uh, edhe kuloareve të ndryshme, në mënyrë që të rënohet imajë politik i imi, por nga nga tjetër në politik veprojat me mjetët rëthanore të cilët i ke për momenti nuk mund veprosh në politik me mjetet politike që i ke pas as para as dje, as para një muaj dhe as para një vit. Por, A, a, a ndërsa... Po, po, për ta qartësuar një gjë, zoti Sela, me, me, me shumë respekt, po. naturisht... A përja shtot një mundësie koalicionit me bdi në dhe ashtë uh, me një varëforme, uh, ashtë një gjë, po e që e kështu, e papranueshme dhe a duhet shiet që si e papranueshme një bashkëpunim, shemë nësë është në të mirë të shqiptarëve edhe me një rival të uajnë politikë si që